Pas një anorit, Kosova mund të përbalët me një valjë masive të migrimit. Shqetsimit se mund të mbesim pa fuqi punëtore të nevojshme, i është shtuar edhe një arsye fuqishme se mund të mbesim pa kuadro profesionist. Sistemi shëndëtsis i pari ka reflektuar në këtë drejtim. I e mantel bardhe është shëndruar në një dukuri për cilëm nuk ka përgjigje asë qeveria aktuale. Për të kuptuar në shumë rrët arsyeve se pse kjo kategori e profesionistëve shëndetësor po e Kosovën, edhe se qka i shqetson konkretisht ata, të tëftuar në studio kam një infermier. Kam kënatësin të kemë në studio zotin Besnik Rmoku, infermier që një kohë të gjatë në qëndrën klinike universitare përka të seshtë në klinike në mërgjente. Besnik mishë të erë dhe në kuadrë. Mishë të gjitha, farim dhejtë për eftesën. A vlerësohet puna e infermierëve në Kosovë? <coughs> infermeret, uh, infermeret janë një komunitet uh, e jashtë zakonisht të lësor në uh, institucionet shëndesore, pra në shërbimi shëndesor, uh, mund të themi që vlerësohet uh, nga publiku. Pse po e thamë këtë? Po e thamë se uh, atate cilet kanë nevoj për infermeret edhe zakonisht kanë uh, kanë përgjigje ose kanë një feedback uh, pozitiv e, karshi infermierve, karshi punës e infermierve. Infermieret janë një komunitet i cili e, ka ofron një gom të, të të shërbime, si për shamull dhe medikamenteve, ose e, përkrajet e, emocionale, ose organizimi i punës në përgjësit të shërbimit të kujdesit ndaj pacientit e tjera. Mirë po, ajo që farë infermierët hasin më shumë është se kjo ndodhë në përbot, pra hasin faktorët të shumët e, të riskut që, që e gjenerojnë e, stresin të këta të kjoj komunitet. Pra, në që e shohim, kemi në garkesi jashtë zakonisht të malë të punës, është paga e ullët dhe gjithashtu edhe mundësit të mundësit e kufizuar për avancimin në karierë të infermjerve. Se se do të trajtojmë edhe qështje në në kuptimin sa, sa ju vlerëson institucioni, në kuptimin e pagave dhe kështu më radhë. Mirë po pëse kemi prirje e, këtë kategori të punëturve shëndetsur, ta vlerësojmë do shta më pak kërshim jegve? A është më pak e rëndësishme qenit infermjerë, apo si është puna. Nuk është fare uh, më pak e rëndësishme, uh, pra është, në, si thash më herët, është boshti i i kryesor i, kërësor, i uh, organizimit të punës në kuptimin praktik në shërbimin shëndetësor. Edhe arsyeja pse ndoshta e bëjmë këtë sepse ne kemi kaluar për dallim prej uh, stafit tjetër mjekësor ne kemi kaluar në për sfida të ndryshme dhe sa kemi arru edhe e kemi, e kemi ngrit në nivel tjetër profesional uh, profesionin tonë. A mundet një mjek një farë të ofroj shërbime pa infermjet? Jo, nuk ka asë një mundësi, ashtu si që pra këta, këta dy janë një, një farë simbioze në dërbit vetit, kështu që nuk ka asë një mundësi me ndohë asë pa infermjerë as pa mjekë. Pra sistemi shëndësor e shë, i para she, edhe infermierët, edhe mjekët si, si pjesë për të shërbimit. Ju i keni kryur, si me thanë, përveç studime dhe shkollës me mes, mes me të mjekësis, i keni kryur edhe studime bazike, themelore, edhe të ashtë një në studime master të Sistemi i arsimit me një fjalë këtu ka avancuar në këtë drejtim. A ka mungesë të ofrimit, në të të pjekurisë profesionale në këtë drejtim apo i përmbush sistemi jonë arsimor më parë në, në kuptimin e përgatitjes profesionale? ë uh, vlerësimi i infermierit unë e shoh në dy aspekte, në aspektin profesional dhe në aspektin social. Kur flasim për aspektin social, po rrë, po kthehemi edhe një herë te pyetja e parë, të cilën e se sa vlerësohet shumë. Pra vlerësohet nga publiku, mirë nuk vlerësohet nga politikë bërësit, të cilët këtu është thelbi thelbi i problemeve dhe problemeve të infermierëve. Pra nuk vlerësohet as sa duhet për politikë bërësit, ata të cilët e kanë në dorë me ngrit nivelin e cilësinë, së e jetës sa infermierit e rrjedhimisht edhe nivelin e shërbimit e, e të shërbimeve shëndetësore. A është kjo arsyeja ose të paktën njëra ndër arsyet pse Mantelbardhët po itin prej këtu? Ëh uh, po, është një ndër arsyet, por ka edhe arsye të tjera. Unë e di se kështu në publik thuhet se të gjithë Mantelbardhët pa marrë parasysh ai fermierët e mjekët, ëh uh, Arsyeja kryesore pse dalin uh, ose largohen nga Kosova dhe punojnë diku tjetër është është uh, paga. Që në fakt po ëga është njëna për arsye, por nuk është e vetëmja. Për shumë një, e, ka edhe tjera arsye, për shumë mundësi të kuvizuar për avancim, që, që lidhe drejt për drejt me infermierin, avancim në karier, stafjoj mjaftushëm, e, kushtet e punës, pajisjet që mungojnë, organizimi për gjithëshëm profesional, për kraja institucional e tjera. Kam pasur asin, kuptu, të që të marë shërbime prej edhe prej klinikës emergjente në Prishtinë. Gjithmonë më është dukur kështu si një nga ndërpikat më të mbi ngarkuara kuptimi në ofrimit të shërbimeve. A jeni të mbi ngarkuar me punën aty? ë uh, jemi të stër me punën, jo vetëm të mbi ngarkuar, pra me arsyeja mendoj që arsyeja vetëm pse ne stër me punë është sistemi i referimit nga rajonët, nga pjesë tjera për të sistemi të shëndesor e sidomos pej shërbime primare dhe sekundare. Ndoshta nuk është vetëm arsujeve vetë me kjo, ndoshta dhe ata nuk i kanë kushtet e mjaftushme për me trajtu e një në doshta një problem të caktuar shëndetsor, i cili është e paraqem se të trajtohet atje edhe jo të trajtohet në në klinikën e emergjente. Mirë po edhe diçka po them se para di, disa viteve është bërë edhe një hulumbtim. ë po lidhi me këtë pjesën e mbi ngarkesës është bërë edhe një hulumbtim ë dikur në kanë dalë brenda vitit e dikur 75% të rastët të cilët janë trajtuar në klinikën emergjente, nuk kanë qenë me natyrë emergjente, do më kanë qenë me natyrë jo emergjente. Dhe kjo të regon, kjo është një indikator dhe të regon se klinika emergjente është jeshtë zakonisht e, e ng ngarkuar. Nështë të dhe, dhe, dhe pa nevojshme, pa arsyshme. Po, pa, pa arsyshme. <të> mos vjen kjo për shkak të kulturës, si të thua, të shoqërisë, pa ka shumë kulturës. po. Pa ka shumë po. Disi është ë, qendra klinike universitare e Kosovës ka një farë me besimi më të madh tek popullata, nuk e di për çfarë arsye, unë mendoj se është e parsysh më mirë po ë, ata edhe kur mjekët të cilët punojnë në pjesë tjera, jo në CKUK, uh, kur e kanë vullnetin për me uh, kry një procedur, uh, prapë se prapë ata nga njerë insistojnë vetë të kalojnë, dhe mund të, të vinë në klinike në emergjente, respektivesh në qendrën klinike universitare. Që për mëndimin të ndë, qka do të duhej të bëhej në drejtimin e ndoshta e shkarkimit të kësa nga rkeset të parnevojshme, Uh, ku do të duhet për të përqendrohej vëmendja e qeverisë për ta rregulluar, si më thon, sistemin. Ëh uh, për momentin më mbin më vin ndërmendat dy, ëh uh, dy aspekte. Aspekti i parë është krijimi i sistemit të referimit, i cili kish me kriju disa rregulla, të cilat kur, të cilat do të sçaronin ëh uh, profesionistët shëndetësorë se kur uh, do duhej në të cilat raste do duhet që të referohet në klinikë e gjithë ose në qendër klinike universitare të Kosovës. Mirë, po është edhe një aspekt tjetër, aspekti i performancës. Unë mendoj, mendimi im është personal, që edhe në aspektin e performancës, nëse ngrisim një cilësinë e shërbimit, po, nëse nëse a do dhë, dhë, të ndoshta të vlerësohet puna e vazhdimisht të bëhet një lloj analizimi vazhdimisht i punës së performancës po edhe mandejt të të nxirren konkluzionet se çfarë shërbimesh ofrohen në çdo. Po, edhe kjo është një apej pej mundësive ose mënyrave ku do të rregullohet kjo kjo kinvazion. Gjermania perëndimi për po përthith kuadro profesionale për i Kosovës domoshem se banë të lëbardhë, se po e, e, e riciklojmë vazhdimisht këtë nocion infermjere dhe mjekë. A, a i bje kjo që sistemi ju në arsimur po ofronë cilësi e, në kuptimin e këti shërbimi? E, se përmende pak më parë kuptimin e vlerësimit të performansës. Kjo i bjenë që po ofrojmë kuadro profesionistët në, në këtë fushë. Në fakt, ka ora profesionale në nuk qalojmë, në nuk besoj që kemi diçka që do të kemi problem për punën në Gjermani. Problemi, problemi kryesor nuk është pse Gjermania po po kërkon nga ne ose po përthith punëtorë shëndesor, por ajo, fakti që ajo ka nevoj për punëtorë shëndesor, ka një deficit jashtë zakonisht malë të punëtorve dhe nevoja jashtë zakonisht e malë për sidomas për infirmjerë. E bën ato që që të i pranon nga Kosova. Mirë po nuk kjo dhë, nuk do të thot që nuk i seleksionon ose diçka tjetër. Prapë se prapë ata të gjithë ata profesionisht shëdësot që shkojnë atë ja kanë do t'i nështruan disa teste ose qka do qoftë e, e, për... Nëse nuk jenë mjaftu shumë të përgaditur, ta ngrisin po, cilësin, këtë kuptim? Ose, ose, jo, nuk e besoj që një, unë di që ka raste që janë këthy, mirë po janë raste shumë të, të vogla. Që ka përdu me thonë me këto? Kur flasim për infermjeret, krasimi punës e infermjereve në Kosovë edhe në Gjermani, tash po flasim për Gjermani, ma se i përmenë në Gjermani, është që e, proced, e, infermieret në Kosovë kanë më shumë procedura infermierore, sidomos kanë edhe procedura invazive, të cilat i kryen vetë infermierit, që atje i zakonisht i kryen mjeku, për shumë në vendosja një kanile ose marja gjakut, është ekskluzivisht e mjekve në Gjermani, ndërsa në Kosovë ne i krymë vetë. Kështu që unë me dojë që në aspektin, aspektin profesional nuk, nuk jemi keqë, mos me thonë ndashta edhe jemi më mirë se dikush rajone, se diku tjetër. A ju shqetësëm fakti që këtë trendi i ikjes mund të në lëpë pa profesionistë shëndetsuar? Uh, Definizisht po, mendoj që në fillim po po shihet mungesa vetëm me mjekëve për shkak se mjekët si komunitet janë me numër më të vogël. ë uh, ndërsa infermierët uh, një herë për një herë nuk po ndihet mungesa e tyre. Mirë, po nëse vazhdon ky trend i ikjes së infermierëve në një kohë shumë të shkurtë, kemi më pas që s'kemë më pas edhe ne infermierë uh, për të punsuar ose për për të kryer shërbimet e nevojshme shëndetësore që kërkohen nga sistemi shëndetësor. Çfarë mendon? A është përmirësuar pozita e infermierit me ligjin e ri për paga dhe me koeficientin për paga? ë uh, definitivisht jo, nuk është përmirësuar. unë uh, unë zhvillimin e infermierisë e shoh në dy aspekte, në aspektin profesional dhe atë aspektin social. Kur flasim për aspektin social, mund të themi që uh, m, nuk uh, nuk është parametër matës, gjithmonë vetëm uh, rritja e pagës në uh, në këtë rast. Uh, pra, uh, shqecimi e më kryesor, edhe kjo është mendimi e personal, është që me koficientin uh, që ne kanë dhënë, na të regojnë edhe rangun që shosëria po na jepë neve këndrejt profesioneve tjera. Këtu është qëtësimi jemi kryesor, pra nuk është gjithmonë gjithmonë sasia e të hollave që ti merë në fund të mujtë, por problemi është se sa neve në avlerëson shoqëria ku ne punojmë. Dërsa në aspektin profesional ne kemi e, është ndarga, e nga, në besikurje është pyjtje tjetër e, O në kuptimin e vlerësimit ju mandej keni parametra të tjerë që vlerësoni sa so jeni në kuptimin profesional. Në kuptimin profesional mund të themi jemi shumë më mirë se në në aspektin social. Po se kur kur e përmend uh, ligjin edhe tha që nuk është çështja e sasisë të hollave. Ai bie kjo që edhe institucionet nuk uh, po ju vlerësojnë mjaftueshëm. Ë uh, definitivisht kjo është problemi kryesor. Pra uh, institucionat ata politikë bërësit nuk po na vlerësojnë. Ne jemi dëshmitar që para 2 viteve dhe ende jemi, pra jemi zyrtaresht ende në një kohë të pandemisë, ju e dini se sa so ka qenë i nevoj shumë, sa so ka qenë me vlerë puna e infermierit gjatë kohës e pandemisë. Edhe neve nuk na siguron asë që mas 2-3 vite ose 10 vite do të ndohë prapë i njëjtë a gjërë o gjërë ose ose do një natyr tjetër e cila do të vjen prap në e infermieri. Edhe në këtë rast do të ishte më mirë që të parapri kjo vlerë e jo në kohën kur kemi nevoj për ta të flasim për ta ndërsa kur kemi nevoj ne për politikën ose qeverin ata, ata të fshihën. Uh, Kërë me ndonë investimin në rafshin e infrastrukturës, shëndetësore, spitaleve, ambienteve. A kemi nevoj edhe në këtë plan që përshëndrumi më shumë në investime? E, definitivisht po, kemi nevoj shumë, pra e, përveç infrastrukturës, e, e, Përveç kuadrove, ndoshta të kemi... Përveç kuadrove, që të edhe ma herë që thamë edhe ma herë që mungojnë kuadro, gjithashtu edhe kje pjesa tjetër e kushteve të punës, është shumë e rëndësishme në të ky rast. Ë për shembull ngritja e një infrastrukture më moderne ose pajisjet e ndryshme më moderne, e, këto do të ndikojnë jashtëzakonisht shumë edhe te rritja e cilësisë jetës së, jetë së infermierit, gjithashtu edhe rritja së, e cilësisë së uh, uh, shërbimit shëndetësor ndaj pacientit. Ëh, e me që përmend dhe arritjen e cilësisë edhe uh, kushtimisht uh, aspektit shëndetësor edhe të infermierit, uh, kualitetit të jetës, kushtimisht edhe vlerësimi, <coughs> Ju keni bërë studim me sa di për uh, stresin apo jo? Po në vitin 2019 kemi bërë një studim uh, me disa kolegë të mi, një studim lidhur me nivelin e stresit në klinikën emergjente, uh, kemi për e uh, kemi përfshirë gati të gjithë infermierët që punojnë në klinikën e emergjente dhe në mjekimin intensiv, e cila mund me thë na ka dalë një rezultat i cili jashtëzakonisht i i, i lartë i nivelit të stresit në në klinikën e emergjente dhe respektivisht në infermierëve emergjent. ë uh, pse ka ardhur deri te te ky i lartë i stresit? Duke fillu prej kushtëve të punës, orari të izgjator, mos organizimi i aktiviteteve të cilat ndikojnë me në zvoglimin e stresit, një balafacim me stresorët në mënyrë të vazhdushme dhe problemet e natyres, organizative, për krajes për krajes emocionale, për krajes profesionale ndaj e, ndaj infermierëve të tjerë. Çka do të ndodhë thonë se kjo klinik do ta do të menaxhohej më mirë, edhe si do të menaxhohej më mirë në këtë aspekt. Po, nëse nëse flasim për krijimin e kushteve, Ne përmene edhe me heret mbi nga rkesa në punë, njëna pej arsive përse besoj që është niveli i stresit ka që i lartë, është njëna pej arsive. Ndërsa mund të themi që edhe kushtet e punës duhet të përmisohë një përkraje pak me e madhe e menagjmentit dhe i punëtorve të klinikës e mërgjente, gjithashtu. Edhe... E, do shto faturë tjerë që faktor, disa faturë tjera të cilat mjetet nuk ju mungojnë drejt. Mjetet nuk ju mungojnë. Ë, nëse krahasojmë me klinika tjera ne kemi një përpasim më të madh, pra nuk ë, nuk besoj se kemi diçka që na mungon në në raport me shërbimin ndaj pacientit. Ke qenë i interesuar që të njëjtën të njëjtat një matje në farmurie ti bëni edhe në qendrat e tjera, klinikave të tjera emergjente. Ka studime tjera të cilat janë kanë janë zhvilluar në Kosovë edhe janë më të mirë po janë jan me metoda tjera edhe pse niveli i stresit edhe atje ka qenë i lartë, është cilësuar si i lartë edhe nëse i krahasojmë ata nuk kam ne kemi ndonjë dallim as të madh. Për shembull ne ne kemi menduar që niveli i stresit është shumë më i lartë se në klinë mjekimin në mirë, po e, ka dalë kundër ta. Do niveli i stresit është jashtë është i barabartë, është parafërsisht i njëjtë. E përmend edhe me, më më herët më sa so, e mbajta mend çështjen që ju ofroni shpesh shërbime të cilat do duhet t'i ofronin klinika tjera. Dhe, të tjera. Pse ndodh kjo? Është vërtet. Ë, po me siguri ë do të më shumë qështje organizative, qështje të menajmentit? Nëse, nëse ju i filtroni rastet, ose nëse vetë sistemi i shëndetsis arrit në qatë nivel sot i filtroj disi rastet, <coughs> a i bje kjo që do të zbutet edhe nivelli i lartë i stresit, sepse do të do të bje në presjoni i, po, i punës edhe i pacientit? Definitivisht po. Uh, ne Uh, jemi të specializuar për kryrë një disa punve që janë procedura emergjente e që parashijet të, të, të ndaj pacientit që i cili është me natyrë emergjente. Pra, këtë pjesën tjetër, gjithmon, është një stresor më shumë edhe nëse aja në më më gëndë, më më bjene dhe nivelli i stresit uh, të kënë fermjerët. Uh, po ju pësë kështu kuptimin Uh, që ka mendoni si individ kur bëjmë krahasim ndër mjet, uh, sistemit privat dhe sistemit shtetëror të shërbimeve dhe shëndetësore. Uh, besoj që këtu pas luftës kemi qenë dëshmitar që <coughs> këta dy sektor në farë mënyrë vazhdimisht kanë ë uh, uh, pasur një farë lloj ballafaqimi interesant ndonjëherë tu duke i, i, i u futur në hise uh, njëri tjetrit a më ndonë që me një loj ligji do duhet të regulohaj kë, kë, kë loj balafacimi më mirë, dhe ndoshta ideja e privatizimit të krejtë sistemit, nuk po, do dishte përja shtetë. Po, shose me ndonë për, ashte... për konkurencen, gjithmonë konkurenca është e mirëse ardhur, nëse, nëse është konkurenca e mërfilt, besoj që nuk ka ndonjë ndonë dëmë në shoqëri, edhe nëse kemi një spital privat që është i avancuar, atëherë shoqëria gjithmonë vetë ka me përfituar prej asaj, edhe nëse është ashtu. Mirë po, idealja do të ishte ajo që privatizimi, mirë po nuk është A mendon që kjo ka ndikuar edhe te shërbimet? Sepse për shkakun në nëse ë ka pasur dhe ka spekulime shpesh që mjekët edhe raste, domthonë kur janë denoncuar mjekët kanë sugjeruar pacientët që të shkojnë në për institucione private që t'i kryen për shërbimet? Unë e besoj që këto raste janë individuale, nuk, nuk, nuk guzëm e thonë me përgjësue këto, shumica punojnë, mendoj që punojnë me ndere dhe punojnë me, me, me ligje, me regula, ashtu si që e parashet kontrate atyre punës, mirë po ka, ka, besaj ka, ashtu e, si që në gjojnë për gjdo ditë në, në me, për media për mirë po mendoj që shumica janë ë uh, punojnë uh, jashtë zakonisht shumë edhe me nder. E besoj edhe në këtë. ë uh, jemi sot në ditën e infermierëve, emisioni do të transmetohet të martën. Megjithatë, ndoshta ja vlen një mesazh për këtë ditë. ë uh, Ajo që fardeshta të thëmë është se ne uh, gjatë kësa interviste da ma shumë folëm për këtë pjesën uh, ma shumë sociale, e jo këtë pjesën profesionale. Që ose flasim për uh, aspektin profesional të zhvillimit të infirmirisë, atër mund të themi se kemi bërë kogja një hap të madhër. Na para 2-3 diteve e kemi pas 20 vjetorin e, e formimit themelimit të themelimit të fakultetit të mjekësisë, fakultetit të infermierisë. Dhe prej asaj kohe deri tash, për shkakun që ose shohim kemi edhe doktor shkencë, të cilët janë infermierë, pra nëse shohim në aspektin profesional jemi kozamir të të orientuar, edhe jemi në rrugën e duhur. Pra ndaj, në këtë, me këtë rast, unë do doja që të shfridzoj rastin që uh, infermjerve, kolegve të mi, të uroj ditën e ndërkëmpare të infermjeris. Uh, unë të falendrej shumë për kohën që ke gjithë për këtë intervjist, uh, dhe pashtu e shfridzoj rastin të u froj, të uroj kolegët që një farë njëre, dikur kanë mundur tjenë edhe kolegët të mi, me që kemi kryrë uh, studimet uh, bashkë, Uh, gjithat mirat shëndet dhe suksese. Falem dhe shumë, falem dhe dhe përftese. Mi të ndëruar, mos haron të nëndisht një gjithë të martë në radio, televizionin një Liria, si dhe në kanalet tona zyrtare të folë drejt, në rjetët sociale, në Facebook, Instagram, YouTube e kështu me rapë. Falem dhe për vëmanje.